Një operacion i mbajtur tepër sekret për të shmangur rrjedhjen e informacionit dhe dekonspirimin e veprimeve policore ka nisu në orët e para të mëngjesit të sotëm në një teren të thellë malor në kufit të tre retheve kolonjë për me të skrapar. Të dhënat janë siguruar nga gazetari investigativi News 24 Artan Hoxha. Për her të parë gjatë këtë viti në fushatan anti-kanabis, organizohet një operacion me bashkëpunimin e prokuroris, shërbimit të qështjeve të brendshme administrative, forcave të ndërhyrje së shpejde drejtorisë të policisë korçë. Sot në orën një pas me senate 20 trupat të fënëshës në Tiran, të mbështetura me logjistikë për aksione antikanabis si anisur në drejtim të kolonjës. Operacioni për arsyet të sekretit jetimor është mbajtur i fshet, duke mos e njoftuar policin lokale të komisariatit ersekës pasi ka dushime se efektiv të saj bashkëpunojnë me trafikant. Gazetari Artan Hoxha raportoj se operacioni u kryve pasi dushohet se efektiv të këti komisariati janë përgjuar në telefon duke komunikuar me kultivu e stash Se bashku ata bashkëpunonin për të kryuar zonat të mbrojtura me lëndë në narkotika. Në orët e para të mëngjesit, trupat e forcave të ndërhyrjes së shpejt, oficier gjysor të prokuroris, dhe efektiv nga shërbimit qështjeve të brendshme që administrative pas një ultimi në teren të vështir malor, kanë mbëritur në destinacion. Zona objektivi operacionit ndodhet në një teren të thellë malor në kufit të tre retheve, kolonjë për me të skrapar. Zona është shumë pak e populluar pas i fshatrat për rreth janë thuaj se të braktisura nga popullsia lokale. Në orët e para të mëngjesit të soto me deri në bazdite, trupat e forcave të ndërhyrje së shpejt kanë zbuluar disa parcela të mëdha me kanabis, ku bima ndodhe në fazën e pjekjes dhe ka kaluar lartësim prej 2 metrash. Hoxha bërmedije se efektivët pjesmarës në këto operacion kishin informacione se mund të përbaleshin me kultivu e skanabisi të armatosur, po për fat operacioni është zhvilluar pas një incident. Sasia e bimve narkotiket a zjesuar nga policia është 18 mirënjë, me një vlerë që i kalon 10 milion euro. Dyshohet se narkotrafikantët kanë bashpënuar me oficier të policis lokale kundrit shumave të mëdha në para. Policet e implikuar në rasti në fjalë dyshohet se u kanë dhënë garanci trafikantve, se nuk do preken gjatë aksioneve policore në këmbim të pagesave të majme. Po ashtu policët e implikuar kanë fshehur informacionin për vendodhjen e parcelave me kanabis dhe kanë raportuar të dhëna të rremet tek eprorët e tyre. Ata akuzohen se kanë dekonspiruar çdo lëvizje të policisë tek trafikantët. Për shkak të këtë këtë sekretit hetimor nuk jepen ende të dhëna se deri në çfarë niveli hierarkik janë oficerët e policisë të implikuar në këtë veprimtari kriminale.